Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Sorega, ka folur për mediat për parambajtjes së seancës plenare. Ai ka bërë thirrje dy palëve që të dialogojnë dhe kërkoi se opozita të jetë në protestë paqësore, pasi kjo ndikon negativisht në imazhin e shtetit shqiptar. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Sorega në një deklaratë për mediat ka zbuluar vizitën e përfaqësuesit të Parlamentit Evropian në Tiranë. Pak pas paralajmërimit të opozitës për protestë sot para kuvendit, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë kërkoi zhvillimin e një proteste të qetë dhe pallun. Lidhur me djegjen e 57 mandateve nga ana e deputetëve të opozitës së bashkuar, Sorega tha se vendi i opozitës është në kuvend, duke kërkuar dhe dialogun me qeverinë. Ne presim si qeveria dhe opozita të angazhohet me një diskutim konstruktiv. Qeveria duhet të punojë për të përmbushur detyrimet përfshirë këtu dhe kriteret për antarësimin në Bashkimin Evropian. Opozita duhet të reagojë pallun. Ne kemi bërë këtë thirrje, ky vend duhet të jetë parlamenti. Opozita nuk duhet të bojkotojë parlamentin. Javën e fundit thash se vendimi për të djegur mandatet mund të kishte krijuar një paqartësi në vend. Do duhet kohë përpara se të vijë kjo siguri nga KQZ-ja. Ja përse tham se djegja mandateve do të ishte kundërprodhuese për demokracinë. Mirpresim që çdo proteste paqësore dhe jo me thunë, pasi kjo nuk është gjë e mirë për reputacionin e Shqipërisë. Komisioni i Parlamentit Evropian për çështjet e jashtme do të jetë në Tiranë, do të bëjë një vlerësim përpara zgjedhjeve të qershorit. Ata do të takohen me përfaqësues të majorancës dhe opozitës. Do të ketë një konferencë për shtyp të jetën paradite. Mendoj se kjo vizitë është e rëndësishme. Ata kanë luajtur një rol të rëndësishme dhe në të shkuarën. Ata do t'i dëgjojnë të dyja palët dhe ne do të bëjmë një vlerësim përpara zgjedhjeve të qershorit, deklaroi Sorega.